Daulja e dritës është libri më i ri i poetit Arben Velo. Ky libër nuk është thjesht një përmbledhje poezish, por një ftesë për zbuluar një botë të ndërlikuar emocionesh dhe mendimesh. Vlerësime për librin dhanë edhe poetët Prenk Maca dhe Aleksandër Bardhi, që nxorën në pa përdorimin e metaforave dhe stilin e Arben Velos. Libri më befasoi. Libri i Arbenit ka një dinamik dhe ritëm të veçantë. Ajo ndjehet në të gjitha poezitë. Ka një bosht i cili e përshkon atë. Në të gjitha ato poezi ka diçka nga vendlinja, të cilat e vendosën në mënyrë organike, sepse ndosha Shqipëria jonë, duke qenë kaq e bukur, po kur është larkë, Shqipëria jonë është një pikturë vaj, që po afrove shumë nuk e shionë dhe po që nga larkë e shionë e duke të mrekullueshme. E mënyra e veçante e librit të Arben Velos është mënyra e figurshme e ndërtimit poezive. Poezit e Arbenit nuk janë të lojt poezive që shkojnë në thelbin e gjëravet dhe shkojnë thjesht. Ai asnjë poezi nuk e len jashtë metaforës, sepse ky është stili i atit. Shkruhet shumë, gjymohet shumë, penetrojnë nga gjitha anët, marrin këtë, shkojnë ande, jo më jo, e thjesht fare. 10 poezi po të lexosh ka Berit, kështu ndodhem dhe me reportazhe. Mjafton 2 reportazhe të Berit, një kafe me Elenën, Elena Kadaren, dhe Korriku, Benim Dimot, lutem fshati. Korriku një fshati, për vendlindjen e ti, mjafton këto dhe të tretin nuk po e them unë, sepse ju vetë do ta gjeni që jashtë Arben Velos. Atëre, pse mos lëgëzoj mua? Pse mos ta gëzoj neve miqtë e ti, krimtaria Arben Velos, dhe të presim nga ai? Përmes këtij vëllimi, Velo i jep lexuesit një pasqyrë të përjetimeve të përditshme, ku çdo varg ngjall ndjesi dhe bën thirrje për reflektim mbi jetën.